Florian Marku pësoi humbjen e parë në karrierën e tij si profesionist. Boksieri shqiptar u mund nga britaniku Chris Kongo në duelin e zhvilluar të dielën në Londër. Një sfidë luftuar kjo e transmetuar direkt në Klan Plus. Kongo u përpoq gjatë gjithë sfidës të mbajë në distancë Markun, falë krave të tij të gjatë. Një dueli fort mes të dyve madje duke i lënë njëri-tjetrit edhe shenjën në fytyrë. Me kalimin e raundeve, dueli u bë edhe më i fort për të grumulluar sa më shumë pikë me Florian Markun që merrte zemër nga mbështetësit shqiptar të shumë të pranishëm në O2 Arena. Në raundin e 7, Kongo tregoi më qartësi duke marrë avantazhin. Britaniku fitoi më shumë terren me kalimin e raundeve, ndërsa Marku u penalizua nga arbitri i ringut për shkak të goditjeve të parregullta. Strategjia e Chris Kongos ishte më saktë, pasi i solli edhe fitoren me pikë me vendim unanim pas 10 raundeve, duke marrë edhe titullin interkontinental të Federatës IBO. Ky ishte dueli 15 në ringun profesionist për Florian Markun, që deri tani kishte vetëm 13 fitore dhe një barazim.